ndërsa orangutanët mund të duken të lezetshëm dhe të padëmshëm, ata mund të jenë po aq të rrezikshëm sa gorillat. Orangutanët janë shumë të fortë dhe kanë një shtrëngim vërtet të fortë. Ata gjithashtu mund të shkaktojnë dëme serioze nëse ndihen të kërcënuar ose provokohen dhe dihet se e mbrojnë veten duke kafshuar. Një video tronditëse e një orangutangu të zemëruar që përpiqet të sulmojë një burr po bëhet virale në internet. Videoja e shpërndar nga një përdorues në Twitter është bërë virale me më shumë se 14 milion shikime dhe 233.000 pëlqime. Postimi ka marrë gjithashtu mira komente. Orangutangu i quajtur Tina ishte mbyllur brenda kafazit të saj në kopshtin zoologjik Kasan Kulim në Indonezi. Një vizitor shihet duke ju afruar kafazit dhe orangutangu ja tërheq këmishën me forcë. Burri lufton të shkëputet nga majmuni, por nuk ja del, sado që përpiqet shumë. Ai më pas të rrit mikun e tij për ndihmë. Orangutangu i trazuar mund të shihet duke rrëmbyer këmbën e burrit me gjithë forcën e tij dhe duke u përpjekur ta tërheqë drejt vetes. Burri mund të dëgjohet duke bërtitur i tmerruar për ndihmë, ndërsa shoku i tij përpiqet të shkelmojë orangutangun për ta ndihmuar. Por kjo nuk ndihmon dhe shtrëngimi i orangutangut bëhet vetëm më i fortë. Në një përpjekje të fundit, orangutangu përpak sa i kafshon këmbën vizitorit të tramaksur. Shpëton për një fije, për fatin e tij të mirë. Thank you.